Në mbledhjen e rregullt të Komitetit për Komunitete është diskutuar për disa çështje që preken këto komunitete pakic që jetojnë në Ferizaj. Në theks të veçantë janë identifikuar disa nevoja bazike që lidhen me infrastrukturën kryesisht. Në mbledhjen e mbajtur dje të Komitetit për Komunitete kemi diskutuar që gjatë muajit mars të fillojmë të bëjmë një vizitë të komuniteteve pakis, ku jetojnë në qytetin ton, do të shikojmë nevojat dhe kërkesat e tyre. Kryesisht, ato nevojat e cilat na janë paraqitur, janë kryesisht në infrastrukturë rrugore, në kanalizim dhe ujësjellës. Ne do të bëjmë një vlerësim të gjendjes gjatë muajit mars, dhe pastaj ne do të kërkojmë nga drejtori infrastrukturës që mbarësisht prej buxhetit që ka të plotësoj këto kërkesat të komunitetit pakis që jetojnë në qytetin tonë. Krahas nevojave tjera, e domosdoshme është edhe pjesa shëndetësore, ku ky komunitet vazhdueshëm vizitohet nga punëtorët shëndetësor. Rreth kësaj, Amir Xhepi ka thënë se do dali në teren së bashku me anëtarë të tjerë për ta parë nga afër si po gjenden këta qytetar kur vije fjala te shëndete. Ne do të shkojmë në fshatin Dubrava, aty do të vizitojmë, që kemi thënë që banorët e asaj zone morin shërbime, do të shikojmë nga qytetarët, pra nga banorët. Do të marrin një mendim nga ta që t'i vlerësojnë ato shërbime, a janë korrekte në raport me kërkesat e tyre, dhe pastaj ne do të marrim një vendim që ta takojmë drejtorin e shëndetësisë dhe drejtori i shëndetësisë përmes organeve të tij të merr masa ndaj punëtorëve, ndaj udhëheqësve, menaxherëve të atyre objekteve shëndetësore.